Rri te krahu. Jo. Për atë Ajo, ajo ka rrëshkit. Na, ha, ha, haj, touch me, touch me. Na, Po pse më gjujte? Pse më gjujte tani? Ti, Pse ma bëre prap you kështu? put it in the Pse ma floor. bëre prap kështu? Pse ma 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 bëre prap me brylin? Është hera tretë që më gjun me bryl. Përse? Edhe plus ma bëre edhe kështu. Pse se pranon? Pse më gjun me bryl kështu? Çfarë duket vetja? Look, look, Pse më gjujte me bryl prap këtu? Pse më gjujte prap me bryl? Mos fol pa lidhje. Pse më gjujte prap me bryl? Jo, la mos më ndaj se jam unë ashtu. Pse më gjujte prap me bryl tani këtu? Pse më gjujte prap me bryl tani këtu? Pse? Bro, I have to go Edhe me bën. Edhe më bështyve prap, edhe më gjujte me bryl prap, edhe më shtyn prap, edhe më gjujte te krahu edhe gjitha. Pusho, Pse? Pse më gjujte prap me bryl? Bro, you hurt me too much. Pse më gjujte prap me bryl? Bro, Pse më gjujte prap shumë me bryl? Up, bro. Hera tretë Shut që e the bën. fuck up. Edhe sa do e bësh? Shut Pse më up, gjujte me bro. bryl kështu? Shut up. O, Hera Zat, tretë që e bëre. Hape Dy këtë e para se kam doma. më të madhe. Pse gjujte kështu me bryl? You put me in Pse the floor. gjujte kështu me bryl edhe viktimizohesh sikur është ket vetë? Pusho. Pse më gjujte kështu me bryl? Më gjujti kështu me bryl hera tretë që e bën, që më gjun me bryl. Edhe bën sikur është ket vetë, pastaj sikur e shtym në tjerët. Ajo rrëshket se ti.